me bindjet plote, them. Ky kuvend s'ka pas asnjëherë opozit ma të fuqishme se lëvizjave të vendosje dhe asnjëherë s'ka pas qeveri ma të mirë se lëvizjave të vendosje. Faleminderit. Se spindoni ka pak merita, do mi mor, do... Alvolene monopolizove krejt, edhe në opozit ma të mirtit, edhe në qeveri ma të mirtit. Ka dalë se... Monet mësyshit të ne em. Nuk bana shtu. Kështu s'po ka replika në këtë pjesë gane, për zonë. Për zotin sekretari për më thëtë nuk i drejtë. Ani për ja, ja për edhe ka një minutë, a pëse nuk keni drejtë. Ja, hajtë, lirësh një minutë. Faleminderit, kryetar. Unë pajtona pjesërisht me Albulena Haxhiun. Vërtet, ju jeni veç për opozitë. Për qeveri jeni dëshmu mëti që s'ja keni haberin. Albulena për dhëtë që më kalon pa tekst, kështë që vazhdojmë. Ta që kemi në shqyrtim projekt ligjin për ndryshimin, shqyrtim të dytë, pra natyrisht, projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për bletarin. Jam propozuar dy projekt ligje, dy amandamente për këtë projekt ligje, hedhim ato në votim. Të shohim kush është kundër bletave në këtë rast. Se unë i një këtu që e hojnë mjallë të ndofër dhe i shala nuk jenë këndër bletave. Kalojmë të pika 4 që është shqyrtimi i dyti projekt kodit të procedurës civile. Penale, në fakt. Në pas kamet menja... A dhe një qëpa fjole urtë shkom për këtë, ku dhemë dhëmbi... Miri penales qenka, vazhdojmë. Ministër Korenica, a po dënë me bo një pyte shtesë për ministrin, urna? Më bo në ministër, parim të rikrita. O, më falë pashë zotin. Qfar trusti? Vëtëni për brek ligje. Ja, për ndërprej. Ska trus, qfar trusti? Ose funksionën kuvendi, ose s'funksionën, qfar trusti? Për ndërprej vlale ditën e mirë, më zbëni ajgare kështu. Ose që shduhe nëse së funksionën kuvendja, ja nuk ka kështu. Vecë edhe këtë projekt ligjë e votoj. Vecë edhe për këtë projekt ligjë edhe shkojmë ka shpia jetësim. Kjo është një qështje ndërlikuar, kështu që vazhdojmë. Konsideroj që kjo nuk është çështje minuti. Kjo është shumë e gjërë si problematik. Në rrur. Po më do këtë pa abosin shkollë fillore me tri mungesa nuk funksionon këtë kovend. Mirë, 61 me menzi. Më vazhdojmë. Besnik, ku je inspiru për këto aksione? Thank you.
Kjo i bjen si kur të lu me marë topin me vete, Ermen. Regulat e lu...